Rruga Muharrem Feza në lagjën Matinjë tashmë është bërë e padurueshme për banorët e kësaj lagjeje, por edhe për qytetarët të cilët pothuajse çdo ditë frekuentojnë këtë rrugë. Por kjo nuk është vetëm një rrugë për të cilën ankohen banorët. Një pjesë e rrugëve në kryeqytet vazhdojnë të jenë në gjendje jo të mirë, disa të prera si pasojë rregullimit të rrjetit të kanalizimit nga banesat e reja, e disa janë lënë anash nga pushteti komunal. Po pengon Allah me të krejt, krejt në me të. Qa me bon, pushteti, i fort. Kjo që 4-5 vite që shtë, ku s'duhel me në i shkur. Ku me dite dhe sa rrinë që shtë. Pish përra pengon që edhe kërët për shkeri veturat, ka të artë të vetare, se rruga keqe, po presin pa lidhje, bojnë që pas. Edhe banorët e fshatit Bardhosh vazhdojnë të përballen me probleme të shumë të infrastrukturore. Qartë në reshti boja, peshende që shumë bo. Një dole kanë shajuës zi soherë. Rrugën kanë premtua këshë menër eqë, s'ko kur gjë, veç fjole punë eqë. Në iniciativën për progres IMPO, organizat kjo që monitoron punën në komunës e Prishtinës, thonë se drejtoria infrastrukturës nuk a bërë sa duhet në investime kapitale. Nëse shojmë në aspektin statistikor të shpenzimeve që ka ndodhë në investimit kapitalit, cilat kryesisht prekin infrastrukturën, vrejmë që ka një nivel jo të kënaqshëm të shpenzimit të paras publike të planifikuar për investime kapitalin infrastrukturën në komunën e Prishtinës, por gjithashtu nëse shohim edhe në nivelin praktik, konkret, të lagjeve të saktuara të kryes qytetit dhe jo vetëm të lagjeve në qendër, për dhe lagjeve tjera në zonat rurale, vrejmë që ka një numër të madhë të rrugve të pashtruara. Por drejtori infrastrukturës në komunën e Prishtinës, Hysen Durmishi, tha se këto probleme do të zgjidhen së shpejti. Kemi bën një marrëveshje me Kedsin që të gjithë tha rjetin e rrymës elektrike të afusin në ndhejë në njërë që të mësë kemi më probleme në rrugën Muharrem Feza dhe të shliron trotuaret prej shtyllave elektrike dhe në momentin kër e përfundojnë Kedsi projektin e tyre, atëherë ne do të ashtrojmë një shtres të asfaltit në komplet rrugën Muharrem Feza dhe përfundimisht do të gjithën këtë problemet. Në janë disa kërkesa në Bardhosh, si pas rënditjes që kanë rëndit si pas prioriteteve ata, ne jemi në fazën e projektimit dhe do të mundohemi që këtë vit të bëjmë disa prej tyre, pjesën tjetër në vitin ardhëm. Si pas kryetarit të iniciativës për progres IMPO, pushteti komunës së Prishtinës duhet të jetë më shumë i pranishëm në komunitet dhe të dëgjoj me kujdes ankesat e banorve.